Po, absolutisht, na kemi qenë, domethënë, pjesë e konsultimeve dhe në kohën kur është hartu rregulloria pikërisht për caktimin e kritereve për organizatat jo qeveritare që do të ofrojnë ndihmë juridike falas. Ka qenë një proces, domethënë, i përgjithshëm i konsultimeve që i kemi pas në partneritet me agjensinë. Fillimisht para se me dalë kjo, ne kemi një partneritet shumë korrekt dhe të mirë me agjensinë. Jemi domethënë për momentin 7 organizata në krejt Kosovën, të cilat jemi në partneritet me Agjensinë për Ndihmë Juridike falas dhe drejtori i përmendi shumë qartë takimet që i mbajmë të rregullta, raportimet që i kemi të rregullta në këtë pjesë dhe të gjitha koordinimet që i bojmë edhe në aspekt të avancimit të mëtejmë të kësaj mënyre të koordinimit, qoftë përmes databazës, digitalizimit, formave tjera, por qoftë edhe përmes diskutimeve profesionale që i bojmë, siç ishte ajo që e përmendi edhe zoti Jashari, një prej tyre për shembull çështja e pensioneve të dyfishta, por edhe raste të tjera në të cilat ne diskutojmë, ato raste të cilat i shohim që janë më të shpeshta që po na vijnë prej qytetarëve, sepse i ndajmë pak a shumë problematikat e njëjta të qytetarëve që qarkullojnë të gjitha organizatat tona, por që mbulojmë rajone të ndryshme ose mund mbulojmë situata më të caktuara. Për te i kësaj, me ndërlidh dhe me ato që tha zoti Beka në aspekt të specializimit për organizata specifike të cilat ne si partner e dim që janë të profilizuara në një drejtim të caktuar, pastaj vlem po ashtu e njëjta që të mund t'i referojmë rastet në një drejtim ose tjetër në mënyrën ose në organizatën që e dim që e ka profilizimin specifik në atë rast caktuar, kështu që e gjithë kjo çështje e partneritetit për ndihmon shumë në lehtësimin e qasjes drejtësisë qytetarëve, por edhe në ngritjen e cilësisë së ofrimit ndihmës juridike falas, sepse ne kemi një koordinim të vazhdueshëm, do të thotë në këtë aspekt. Për te i kësaj, vetë rregulloria, domethënë, i ka përcaktuar shumë qartë kriteret që duhet përmbushen nga organizatat për të hyrë në partneritet me agjensinë. Që do të thotë fakti që sot jemi veç 7 organizata në krejt Kosovën që jemi në partneritet me agjensinë, do të thotë që janë disa kritere që me shumë gjast prej organizatave të tjera që nuk janë në partneritet nuk janë përmbush dhe të këtë aspekt. Dhe kjo pajtohe me zotin Jashari që mund ndikoj pastaj edhe në cilësinë e ndihmës juridike falas. Po ka nevojë me pas një mbikëqyrje, një mekanizëm të qartë. Mendoj që edhe kjo çështje, kujtoj që edhe kjo çështje është diskutuar edhe në kuadër të grupit punues për ligjin për ndihmë juridike falas, që të adresohet qartësisht në mënyrë që pastaj edhe kapacitetet të plotësohen për të pas këtë mekanizëm të mbikëqyrjes, sepse në fund të fundit qytetarët janë ata të cilët kërkojnë një zgjidhje për rastin e tyre. Ata nuk mund të jenë t'i quaj kështu kushtimisht inspektor që të shohin se kush nga organizatat është në partneritet, pra kush i përmbush ato kritere ose jo. Ata do t'i drejtohen deri rreth së parë që e gjejnë për me adresu problemin e tyre. Dhe ne nuk duhet askush që m'ja vështirësu punën. Ne jemi këtu për m'ja lehtësu punën qytetarëve të gjithë. Prandaj, mënyra e dur do të ishte që gjithë ata që kanë synim për me ofru ndihmë juridike për qytetarët, me i shiku kapacitetet, me i plotësu kriteret dhe me hym partneritet me agjensinë. Ne jemi të lumtur sa më shumë partner që do të kemi në kuadër të grupit tonë, sepse nevojat e qytetarëve janë të jashtëzakonshme për ndihmë juridike falas. Kjo çështje evidentohet edhe prej nesh tash si komponent tjetër si monitorues të sistemit, edhe në kuadër të raporteve ndërkombëtare për Kosovën, edhe në kuadër të vazhdueshëm të bisedave që ne i kemi, qytetarët në Kosovë kanë jashtëzakonisht nevojë për ndihmë juridike falas. Prandaj jemi edhe këtu ne organizatat, sepse agjencia mbetet ajo institucioni kryesor për ofrimin e ndihmës juridike falas. Ne gjithë të tjerët jemi për mbështetjen e punës së organizatës, të agjencisë për ndihmë juridike falas, kudo që nuk ka mundësi, kudo që nuk ka kapacitete, kudo që nuk ka ndoshta që mund të jemi ne më të specializuar në një fushë caktuar ose diçka, që të jemi dhe ta mbështesim njëri tjetrin këtë aspekt. Prandaj është shumë e nevojshme që rregullimi që ekziston tashmë përmes plotësimit të kritereve të përmbahen të gjithë. Mos të harrojmë shtesë këtu që ekziston edhe një dispozitë, do të thonë një vepër në kuadër të kodit penal për ofrimin e kundërligjshëm të shërbimeve të tilla dhe lirisht mund të hyjë edhe kjo çështje pastaj edhe në kuadër të sferës penale në rast se dikush pa kualifikimet e nevojshme ofron këtë ndihmë e që është domethënë edhe një pasojë shtesë jo vetëm në raport qoftë individual apo specifik të një organizate të caktuar, por edhe në përgjithësi pastaj të punës së sektorit shoqërisë civile do t'i bënte dëm normalisht nëse do të kishim një situatë të tillë, sepse është
të thënë kështu është shumë e thjeshtë, duhet të plotësohen kriteret, cilat ne i dimë që janë të specifikuar paraprakisht dhe e gjitha që duhet bërë është të realizohet partneriteti me agjencinë në formë formale dhe pastaj puna vazhdon njësoj si përpara, sikur vetëm me një koordinim shtesë pak më të mirë me qëllimin dhe me synimin që qytetarëve t'ia lehtësojmë krejt këtë çështje. Natyrisht një ndër çështjet më të rëndësishme është respektimi kornizës ligjore. Dhe në këtë drejtim, du me pas edhe reagimin e ju, zotërin Recaj, në një kontekst tjetër. Po shohim që ka probleme të qëndrueshmërisë financiare, në ndërkohë që lufta për të siguruar mbijetesën nga organizatat jo qeveritare edhe në këtë sektor ku ofrohet shërbim juridik përmes ofrimit të ndihmës juridike falas, është shumë e madhe. Në këtë luftë, a ka një pabarazi ku ndoshta organizatat që s'kan partneritet e që natyrisht duhet plotësojnë një sër kriterësh që të kemë partneritet me agjencinë, të mos përfitojnë, ndërkohë që të përfitojnë organizatat të tjera, edhe ndoshta në një farë forme po ja marrin, si me thonë, bukën njëra tjetrës? Ndoshta mund shifet nga një këndvështrim si lloj pabarazie, mirë, por nga ana tjetër kur po flasim për ndihmën juridike, natyrisht që tashmë pothuajse gjithë donatorët e kanë një prej kritereve bazë për organizatat të cilat ofrojnë këtë lloj shërbime që të kenë partneritet me institucionin, këtë rast agjencinë për ndihmë juridike. Kjo pabarazia ka ndodhur në ndërkohë dhe vazhdon të ndodhë, mirë, po kur flasim sa i përket ndihmës juridike, unë po besoj që mundësia më mirë dhe them kështu që të marrim fonde si organizata jo qeveritare, prapse gjithsesi mbetet ajo mundësia e partneritetit dhe bashkëpunimit jo vetëm mes OJQ-ve organizatave, por edhe me agjencinë për ndihmë juridike. Kjo është unë e shoh si në një aspekt shumë pozitiv, për shkak se marr parasysh faktin që secila organizate ka tash po flas ne si Clark, ne prej momentit kur kemi filluar të funksionojmë si organizatë, brenda edhe statutit tonë kemi të përcaktuar që një prej misioneve që është ofrimi i ndihmës juridike falas. Dhe kjo detyrimisht neve dhe stafit në një farë forme i obligon që të jenë në nivelin sa më të lartë dhe sa më profesional për t'i ofruar këto shërbime. Natyrisht që secila organizatë zgjedh metodën, mënyrën se si t'i ofrojë këto shërbime në mënyrë që t'jenë sa më profesionale dhe mënyrën e formën e bashkëpunimit. Ne si organizatë në gjithmonë kemi bashkëpunuar me gjitha dhe vazhdojmë bashkëpunojmë. Është kriteri numër 1 për neve që të kemi një bashkëpunim qoftë me organizatet jo qeveritare, qoftë me institucionet e sistemit e drejtësisë, cilat futen në profilin ton të fushë veprimtarisë dhe misionit ton. Jemi gjithmonë të hapur, gjithmonë kemi bashkëpunuar dhe vazhdojmë bashkëpunojmë. Por që ky lloj bashkëpunimi na ka dhënë një lloj them kështu note pozitive në situatat kur kemi kërkuar fonde për shkak se natyrisht për të realizuar një të drejtë ose një qëllim, tashti marr parasysh faktin që përpos ndihmës juridike kemi edhe atë komponentën që mundomi të fuqizojmë dhe të ndihmojmë edhe vetë sistemin e drejtësisë, duke ofruar ndihmë juridike dhe duke identifikuar raste që janë me interes për publikun, rezulton që kemi pas iniciativa ku është plotësuar ndryshuar ligji ose janë marrë masa në situata të caktuara për raste të caktuara, kemi situata ku kanë qenë të pakjarta në aspektin e interpretimit ligjor ose mënyrës e zbatimit të ligjit dhe praktikave gjyqësore të cilat i kemi sot nëpër gjykata dhe përmes rasteve të tilla e ndihmojmë jo vetëm qytetarin, por ndihmojmë edhe vetë dhe fuqizojmë edhe vetë sistemin e drejtësisë. Ne kemi raste të tilla që janë me interes publik, në terminologji njihen si strategic litigation, rastet të tilla të cilat kanë pas një impakt shumë të madh. Kemi edhe rastet të cilat janë iniciuar nga qendra për ndihmë juridike nga Instituti i Kosovës për drejtësi, që kanë pas, do të thotë, ka pas situata kur për të njëjtën çështje është dashur edhe një herë të rikonfirmohet se ligji duhet zbatohet kështu dhe këto janë praktika gjyqësore të cilat duhet me u zbatu. Andaj është
Po e bëj një krahasim jo vetëm te pjesa e fondeve, sepse natyrisht që pa fondi nuk mund edhe të ofrosh këtë shërbim. Kur flas për shërbimet e ndihmës juridike falas, në aspekt nga shoqëria civile, ne si Clark po flas, atëherë në vitin 2008, 2009, 2010, ka pas trajnime të aspektit profesional që janë organizuar nga misioni i organizatës e kombëve OSBE-s, trajnime në mes të OJQ-ve që kanë ofruar ndihmë juridike në atë kohë dhe atëherë zyrës për ndihmë juridike falas, trajnime të cilët kanë qenë me module për 12 muaj. Në një farë forme ka qenë për OJQ si një lloj provimi jurisprudencës për të ofruar shërbimet juridike falas. 12 muaj ka qenë ai modul dhe ky lloj trajnimi konsideroj që do duhet vazhdonte, do duhet të fuqizonte këto organizata jo qeveritare, të cilat ofrojnë ndihmë juridike falas, që të mos shikohen, sepse shpesh herë ne hasim edhe në një farë forme edhe në kundërshtim edhe me kolegët tonë, me avokatët, cilët në një farë forme edhe ndihmën juridike në disa situata nuk e marrin si shumë serioze, ose e marrin në një farë forme si lloj konkurrencë që ne po ju marrim klientët qytetarë që s'kanë mundësi mi pagu ato shërbime, nuk mund t'ja marrish klientin një avokati. Nga ana tjetër, kjo është një lehtësim që do duhet bëj edhe në aspektin u përmend më herët nga kolegë, sepse po dal nga tema në temë që po duhet t'i përmbledhen shumë të rëndësishme këto, qytetarët që përfitojnë ndihmë juridike nga organizatat jo qeveritare shpesh hasin edhe në probleme të lirimit nga taksat gjyqësore. Dhe kjo është problematike, sepse i njëjti qytetarit që i plotëson kriteret, cilat janë parapame edhe me kriteret që i ka parapame edhe Agjencia për ndihmë juridike, të njëjtat kritere vlen edhe te organizatat jo qeveritare. Dhe ne kemi shumë situata ku kemi pas edhe vazhdojmë të kemi raste të tilla ku nuk lirohen qytetarët nga taksat gjyqësore, të cilat i plotësojnë kriteret e parapame vetëm me udhëzimin administrativ të cilin e kanë nxjerrë Këshilli Gjyqësor. Dhe në këto situata ndodh shpesh që gjykatat të refuzojnë të njohin një organizatë që ofron ndihmë juridike falas. Unë konsideroj që edhe këtu është një lloj pengese që në një farë forme akoma nuk ka arritur të gjendet një model se momentin kur këto organizata jo qeveritare futen partneritet me Agjencinë për ndihmë juridike, duhet këtë takim edhe me Këshillin Gjyqësor dhe edhe me Këshillin Prokurorial në mënyrë që të kenë një listë gjykatat dhe prokurit të organizatave përpas agjencisë edhe të organizatave jo qeveritare. Faleminderit, zoti Ashari, a kanë çështje reale dhe efektive komunitetet jo shumicë në ndihmë juridike?